NATO mblidhet në 75 vjetorin e krimit të saj në një summit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës i konsideruar mjaft i rëndësishëm për periudhën ku zhvillohet. Cilat ishin mesazhet që liderët e vendeve të NATO-s përcollën? Nëse i bazohemi deklaratës përfundimtare të samitit të Washingtonit që mbajt dje me 10 korrik 2024, e lëshuar dhe nënshkruar nga kërët e shteteve dhe qeverive pjesëmarrëse në takimin e NATO-s në Washington DC, dhe e cila u botua më njëherë në faqen zyrtare të Aleancës së NATO-s, vërejm se kjo deklarat ishte e stërmbushur me nene dhe pika ku numri i tyre, si kur rallë herë më parë, ishte 38 pika të deklaratës, për të pasuar edhe një aneks tjetër enkas për Ukrajinën me 6 pika të aneksit. Nëse për atë sa arritë të ledzoj dhe të kuptoj deklaratën, kuptojmë se krerët e të gjitha shteteve pjesëmarrëse në këtë aleancë, në këtë summit, ishin mbledhur në Washington për të festuar 75 vjetorin e aleancës. Duke potencuar aty në deklaratë se aleanca është e krijuar për të ruajtur paqen në botë, se ajo mbetet aleanca më e fortë në histori, se shtetet anëtare dhe fuqitë e tyre qëndrojnë unik dhe solidar përballë një lufte brutale që po zhvillohet në kontinentin e Evropës në Ukrainë, si dhe rikonfirmojnë lidhjen e qëndrushme transatlantike midis kombeve pjesëmarrëse në NATO. NATO thuhet gjithashtu se është një aleancë mbrojtëse e secilit centimetër të secilit vend antare aty, si dhe në bastë nenit të 5 të traktatit të Washingtonit, thuhet se NATO do të reagoj ndaj gjdo sulmi eventual që mund të bëhet ndonjë vendi antar i NATO-s.